Përshëndetje, unë jam Desaira Koçi, inxhinierë ndërtimi e punësuar në Kontakt. Në projektin e Mangalem 21, unë jam përgjegjëse për procesin e shtrimit të pllakave në tualete, lloza dhe ambientet e përbashkëta. Shtrimi dhe veçja në tualete realizohet më një herë pas marrjes në dorëzim të hidroizolimit dhe provës së ujit. Mbushja dhe nivelimi i pllakave me koll realizohet me krer. Pas përfundimit të shtrimit të dyshemes realizohet veçja e tualetit. Për realizimin e veçjes përdorim autonivelant lazer. Veçja e pllakës përfundon në kotën e tavanit. Prerja e pllakave në pozicionin e tubacioneve realizohet me frezibër me kokë rrethore FI35 dhe FI68. Pas aplikimit të bojakut, realizohet prova me sfera nëse është zbatuar pjerësia drejt pletave të shkarkimit për marrje në dorëzim të punimeve. Në Kontakt, zbatimi i detajeve përmirëson procesin e shtrimit të pllakave.